Shqipërinë, e cila ka nisur edhe mbylljen e negociatave, të kapitujve më konkretisht, sa afër është realisht antarësimi, nëse e shikojmë gjithmonë në aspektin e asaj se çfarë Shqipëria ka bërë deri më tani, pra nga momenti kur zyrtarisht u hapën negociatat. Shikoni, në radhë e parë duhet thënë se procesi i antarësimit ndryshon shumë me ato që ka qenë, le të themi, antarësimi i fundit, ose zgjerimi i fundit i Bashkimit Evropian. Kjo në aspektin, ose të paktën në dy aspekte kryesore. Një që është shpejtësia, për ato vende të cilat kanë marrë dritën jeshile për të hyrë në këtë proces, dhe kjo vërtetohet kryesisht me mënyrën se si Mali zi përpara drejt Bashkimit Evropian, por edhe për Shqipërinë specifikisht nga ana tjetër. Pra, shpejtësia, marshi i shpejtësisë të cilën këto vende, fal edhe asaj që është, do thoshja unë, një moment shumë pozitiv i cili ka hap një dritë jeshile nga Bashkimi Evropian për zgjerimin kundrejt vendeve të Ballkanit Perëndimor, është një faktor i cili ndryshon nga ato të zgjerimeve të mëparshme, e cili ka qenë me një mekanizëm më i, do thoshja, më i rënd për të vënë në lëvizje dhe sigurisht edhe më me hapa të katalta. E dyta që duhet shtjelluar është mënyra se si Europa po shikon atë që është procesi i zgjerimit dhe ato që është strategjia e re e zgjerimit të Bashkimit Evropian, të cilën do në vjesh, në fillim vjesh, Bashkimi Evropian do paraqesi edhe ato që janë më saktë ana teknike e zgjerimit të Bashkimit, o e fazave të zgjerimit të Bashkimit Evropian, e cila përfshin jo vetëm vendet e Ballkanit Perëndimor, por përfshin edhe vendet të cilat janë më në lindjet e Europës, siç është Moldavia, siç është Ukraina, siç mund të jenë edhe në vazhdimsi marrëdhëniet që ka me Gjeorgjinë. Megjithatë, kjo është diçka që është e më vonë. Kjo në këtë aspekt, pse i përmenda këto dy aspekte? Përmenda këto dy aspekte pikërisht për arsyen se pse Bashkimi Evropian, ose si e sheh Bashkimi Evropian atë që është zgjerimi, procesi i zgjerimit. E vendos në kuadrin e asaj që është siguria, e asaj që është e ardhmja e sigurisë së Bashkimit Evropian dhe e marrëdhënieve që do ketë Bashkimi Evropian me atë që është kufiri i saj i jashtëm. Kjo është bërë e qartë edhe në momentin e zgjerimit apo shtytjes së zgjerimit kundrejt Ballkanit Perëndimor, vendeve të Ballkanit Perëndimor, e cila mori një vëmendje të veçantë pas asaj që ishte fillimi i luftës në Ukrainë. Pra një dritë jeshile dhe një mbështetje shumë e fortë erdhi për vendet e Ballkanit Perëndimor, pikërisht pas zhvillimeve geopolitike në përgjithësi në kufit e Bashkimit Evropian. Kryesisht me lindjen. E treta që mund të thoshja ka të bëjë edhe sigurisht me përgatitjen, vullnetin, dëshirën, përpjekjet e vazhdueshme të vendeve të Ballkanit Perëndimor për të hyrë në procesin e zgjerimit. Këtu përmendim sigurisht edhe Shqipërinë, që është një hap, ashtu siç përmendët dhe ju, mbyllja e kapitujve është një hap i rëndësishëm për të treguar që mekanizmi i Bashkimit Evropian është vënë në lëvizje, është një mekanizëm i cili nuk mund të jetë. Patjetër, nuk është një mekanizëm i cili është vetëm i Bashkimit Evropian, por është në dualitet me vendet të cilat aderojnë për në Bashkimin Evropian, specifikisht edhe Shqipërinë, që tregon që procesi është në vazhdimsi, procesi vazhdon, procesi funksionon deri tani, por nga ana tjetër duhet të shohim edhe ato të cilat janë detyrimet apo edhe ato të cilat vendet duhet të plotësojnë, kushtet që duhet të plotësojnë për integrimin. Dhe në këtë aspekt nuk flas vetëm për mbylljen e kapitujve, e cili është një aspekt jashtëzakonisht i rëndësishëm në këndvështrimin sepse vendos shtetin brenda shinave të kuadrit ligjor, të kuadrit normativ, të kuadrit ekonomik me atë të Bashkimit Evropian, por nga ana tjetër shtetet kanë detyrime që të njëjtësojnë edhe ato të cilat janë politikat sociale me Bashkimin Evropian, pra shërbimet që u japin qytetarëve, mirëqenia që duhet të rritet për qytetarët, ato të cilat në fund të fundit qytetari prek
në përditshmërinë e tij në mënyrë që të ndiej veten edhe ai si pjesë e mesatare së Bashkimit Evropian dhe mesatare së qytetarit të Bashkimit Evropian. Pra nuk është vetëm një çështje burokratike se duhet të plotësojmë një kapitull të saktuar, 2 apo 3 apo edhe në vazhdimsi, që është jashtëzakonisht shumë e rëndësishme, se janë kërkesa bazë të Bashkimit Evropian, por në të njëjtën kohë paralelisht duhet të ecim edhe me atë që është rritja e nivelit cilësor të ekonomisë dhe të shërbimeve kryesisht sociale kundrejt qytetarëve brenda vendit. Ju e thoni me drejtë, zoti Çika, dhe është një pyetje që ngrihet shpesh, se cilat do të jenë në fakt ato që mund të konsiderohen si përfitimet konkrete nga ky proces në cilin jemi. Dhe kam përshtypjen që hera herës edhe për vetë publikun është e vështirë për ta kuptuar. Pse? Sepse e kemi thënë shpesh që këto çështje duken si teknike kur ishe në planin e parë ose në pamjen e parë. Dhe ne i kemi të prekshme vetëm kur i ndjejmë ato në jetën e përditshme. Por kjo i përket një faze tjetër, apo jo? Shikoni, patjetër. Në radhë të parë ekziston pikërisht kjo që ju thatë, që i përket një faze tjetër, por në të njëjtën kohë shteti shqiptar do duhet atë që po bën dhe do thoshja unë në mënyrë mjaft pozitive në ecjen dhe në plotësimin e kapitujve dhe në përmbushjen e kapitujve në vazhdimsi. Kemi një target që është fundi 2027, uroj që të mos të kemi asnjë problematik dhe që të përmbushim kërkesën e vendosur nga Bashkimi Evropian dhe të pranuar nga Shqipëria. Por në të njëjtën kohë do thoshja që qeveria shqiptare, shoqëria shqiptare do duhet në vazhdimsi dhe që janë disa aktorë, nuk është vetëm qeveria shqiptare, është akademia, është shoqëria civile, janë organizata të cilat kanë në përditshmëri punën për se si funksionon Bashkimi Evropian, do duhet që të përçojnë tek qytetarët ato që do jenë benefitet nesër dej si qytetarët e Bashkimit Evropian, por jo vetëm këto, por edhe ato të cilat do jenë detyrimet kundrejt Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian është një organizatë e cila ndihmon jashtëzakonisht shumë dhe hyrja në Bashkimin Evropian sjell një mbështjellje jo vetëm sigurie kundrejt vendeve të cilat do jenë anëtare, por një rritje të nivelit të radhë të parë ekonomik të vendit, një rritje të nivelit social të vendit, një rritje të zërit të standardeve të zërit të qytetarit shqiptar, nesër dej, por nga ana tjetër ka dhe detyrime. Detyrime të cilat do duhet që të mësohemi në vazhdimsi që të kemi dhe në këtë... Pra, flasim qoftë edhe për atë qesën e mbeturinave që do duhet ndarë specifikisht hedhur në vendin e duhur e të tjera, pra janë disa elemente që në pamin e parë, duke shumë të vogla, por... Ka kazuse ndërkombëtare të vendeve anëtare të cilat për arsye, për një ose dy arsye, të cilat ndonjëherë në zërin apo në veshin e qytetarit shqiptar duken si banale, dhe kur them banale të rëndomta, në aspektin e rëndomt, ku shtetet të caktuara të Bashkimit Evropian janë gjobitur nga gjykatat evropiane pikërisht për mos përputhjen apo mos plotësimin e standardeve të Bashkimit Evropian, qoftë edhe për çështje të vogla siç janë mbrojtja, jo për çështje të vogla në aspektin e mbrojtjes së ambientit, por pikërisht edhe ajo gjë që ju thatë që ne do duhet të edukohemi që të jemi si qytetarët e Bashkimit Evropian apo qytetar tashmë të Bashkimit Evropian. Kjo duhet të jetë edhe notropia, duhet të jetë edhe mendimi, duhet të jetë edhe mënyra se si shqiptarët do duhet në vazhdimsi të konsiderojnë veten. Është një proces i cili kemi hyrë dhe është e pashmangshme që do vazhdojmë dhe që do jemi pjesë e Bashkimit Evropian. Në këtë këndvështrim, do thoshja që duen bërë hapa shumë serioz për atë që është vendosja në qendër e qytetarit shqiptar për të edukuar, po e themi në thonjza, kundrejt standardeve të Bashkimit Evropian, gjë në të cilën deri më tashmë nuk ka ecur me të njëjtën shpejtësi apo hapa siç ka ecur procesi teknik apo edhe burokratik për plotësimin e standardeve të caktuara. Kam përshtypjen që ne e diskutojmë këtë sepse në përgjithësi populli ynë, jo në përgjithësi, po mbi 90%, kjo e vërtetuar edhe nga të gjitha matjet që janë bërë më herët,
e mbështet Bashkimin Evropian, ose më konkretisht antarësimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Dhe nëse do të ishte për shembull një popull i cili nuk do të shfaqte këtë lloj interesi, deri diku do ta kuptoja mungesën e informacionit, po themi, apo për të kuptuar më tej mbi cilat janë detyrat, cilat janë përgjegjësitë e të tjerë. Por ne po flasim për një popull që çështje individuale kjo. Pikërisht, pra. Ndaj mendoj që ne shtrojmë në diskutim këtë si element, se ndryshe nuk do të duhej fare. Nuk është çështje individuale. Kjo është një çështje, do thoshja unë, politikash qendrore apo edhe politikash lokale, për të informuar qytetarët, siç u thash kryesisht, se benefitet janë shumë të ëmbla dhe më të përqafuara më kollaj, por edhe për ato të cilat janë detyrimet, si në nivel, do thoshja, lokal, si në nivel individual, ashtu edhe në nivel të kërkesave që vetë qytetari duhet të ketë kundrejt atyre që janë përfaqësuesit e tyre, përsëri po e them, në të gjitha nivelet e përfaqësimit, sepse që të jesh qytetar evropian nuk do të thotë vetëm që të mësojmë me rregullat evropiane, por duhet të mësojmë edhe me atë që është kultura politike evropiane dhe në radhë të parë të mësojmë të kërkojmë nga përfaqësuesit tanë atë që është më e mira dhe që të detyrojmë në një farë mënyrë edhe ata që të kthejnë pas tek qytetarët atë që është në shërbim të qytetarëve në nivelin evropian, ashtu siç edhe e kërkon vetë situata. Mendon që ka filluar tani më ky mentalitet në thonjza deri diku të shihet ndoshta me një sy ndryshe, po e quaj. Kjo duke marrë shkas edhe nga protestat që vijojnë në kryeqytet, që janë parë si një akt, po themi, rebelimi, si një akt për të kërkuar atë përgjegjësinë që deri më sot në fakt nuk ishte kërkuar, të paktën në këtë formë nga ana e qytetarëve, sepse pa diskutim partitë politike kanë të drejtën e tyre të organizojnë çfarëdo lloj proteste të jetë e mundshme. Po flasim kjo që është pothuajse si një kërkesë drejt për drejt qytetare. Po e anashkaloj çështjen e listës së kërkesave që ata kanë pasur që përfshin ndërheqjen e kryeministrit e të tjerë. Pra flas në teori. Shikoni, sigurisht që partitë politike kanë atë që është agjenda e tyre për të zhvilluar. Jo këtu, në të gjithë botën, sistemi politik është ndërtuar mbi partitë politike dhe deri më sot nuk kemi ndonjë formacion tjetër që të shprehet jashtë partive politike, të paktën ato që është mënyra më funksionale deri më tashmë. E para kjo. E dyta është pozitive që ka patur dhe ka një lëvizje qytetare në aspektin e ndërgjegjësimit qytetar kundrejt atyre që janë kërkesat e tyre dhe ato që janë, do thoshja, ose të drejtat e tyre për të kërkuar. Patjetër që është qytetarët dy të drejta kanë, ose dy mënyra kanë se si shprehin kërkesat e tyre, qoftë qytetare, qoftë politike, o me votën, o me ato që janë kërkesat nëpërmjet qoftë forumeve qytetare, qoftë edhe një shprehje prej tyre është edhe protesta apo forma të tjera të tubimeve të cilat mund të përzgjidhen ose i klasifikojmë në ato që janë lëvizje qytetare apo edhe lëvizje sociale në veçanti. Në këtë këndvështrim them që është mjaft pozitive sepse diçka e tillë mungonte në atë që është kultura politike shqiptare, kultura qytetare shqiptare dhe ose kultura sociale më saktë shqiptare dhe akoma më tej në atë që është kultura e protestës që për fat të keq nuk ekzistonte. Dhe kur flas për protestë qytetare dhe civile, nuk flas për atë që është politike. Ka qenë në gishtat e një dore. Nëse i referojmë historisë pluraliste shqiptare, janë në gishtat e një dore protestat qytetare, të mund të numërohen në të protestat qytetare të cilat janë kryer, apo civile në përgjithësi, të cilat janë kryer nga shoqëria shqiptare. Kjo protest thyen, do thoshja unë, atë që është një barierë e mos angazhimit qytetar, uroj që të vazhdoj dhe të jetë një thyerje e cila do zgjojë ndërgjegjësimin qytetar kundrejt atyre që janë kërkesave të tyre. Pastaj çështje tjetër nëse hym në brendësi të kërkesave të tyre, të mënyrës se si shohin politikën, cilat kanë qenë shtresat sociale qytetare edhe politike të cilat kanë qenë gjatë gjithë këtyre ditëve pjesë e protestës, është një do thoshja një diskutim që është shumë i gjerë dhe kam këndvështrime
shumë analitike të cilat besoj se kemi kohën kësaj radhe për të diskutuar. E vërtet, Shika, unë e përmenda vetëm për shkakun e diskutimit që po bënim më herët për ta sjellë si një mënyrë apo si një përvojë që ne tani më me sa duket po e përjetojmë dita ditës. Më lejo t'ju pyes, ju me të drejtë po e shtronit edhe më herët si diskutim çështjen e ndryshimit të strategjive sa i takon Bashkimit Evropian në mbrojtje dhe më gjerë se sa kaq. Mendoni se ka një po hyn Bashkimi Evropian në një fazë të re, po e quaj unë, ndoshta mund të mos quhet e tillë ku kërkon më shumë autonomi strategjike. Pra, një farë distancimi deri diku po e quaj nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për shembull, ose një kërkesë për të treguar forcën deri diku. Shikoni, dy konflikte të cilat janë, po shkojmë në vitin e 5 aty në Ukrainë, dhe konflikti ose luftës në Ukrainë dhe konfliktit në Iran, kanë sjellë në vëmendje së bashku, do thoshja, shtesë edhe me rikthimin e presidencës Trump, kanë sjellë në vëmendje atë që është se si Europa do duhet të funksionojë në të ardhmen. Dhe ka bërë dhe një zgjim, do thoshja unë, të elitave politike europiane për të parë dhe për të përballur me të ardhmen e Bashkimit Evropian në aspektin kryesisht të sigurisë, por edhe të secili do jetë roli i Europës në arenën ndërkombëtare. Pra nga një aktor i cili ishte parësor, e shikon veten tashmë që nuk është një ndër aktorët më parësor, por ka dhe aktorë të tjerë të cilët po rilindin ndërkombëtar, të cilët ose më saktë në rajonet e tyre dhe në zonat e ndikimit të tyre janë mjaft të rëndësishëm, përmend këtu Kinën, Rusinë, sigurisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe në këtë konfigurim Europa do duhet të gjejë të pozicionohet se cili do jetë roli i saj ekonomik, cili do jetë roli i saj tregtar, cili do jetë roli i saj i sigurisë në vazhdimsi. E rëndësishme është që Europa tashmë është në një proces rizgjimi dhe është në një proces, do thoshja unë, ripozicionimi dhe rikalkulimi të atyre që janë interesave të tyre të drejt për drejta në aspektin parësor të sigurisë. Kjo vjen dhe nëse do shohim ato që janë investimet qoftë të shteteve të mëvetme të Bashkimit Evropian, qoftë të asaj që është NATO europiane, do shohim që po bën një investim mjaft të rëndësishëm në aspektin teknologjik ushtarak, teknologjik në shërbim të atij ushtarak, të mbrojtjes raketore, pikërisht sepse mënyra se si Europa po sheh të ardhmen e saj kryesisht në marrëdhënie me Rusinë, në të paktën në terma afatmesëm nuk shikon dhe po e vendos në thonjza një qetësin apo një situatë mjaft pozitive. E para kjo. E dyta që është thellësisht për të analizuar është marrëdhënia e Europës, siç e thatë edhe ju me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të cilat janë shpeshherë në tallazet e tyre të vazhdueshme në lidhje me mënyrën se si shikojnë aspektin e sigurisë, apo edhe të bashkëpunimit ekonomik dhe tregtar me njëra tjetrën. Do më lejosh që të shkojmë në reklama shumë shkurtimisht për ta diskutuar më konkretisht këtë çështje. Shkojmë në reklama, rikthehemi pas pak. Mirë të nderuar shikues, jemi përsëri së bashku, vijojmë diskutimet me zotin Emilio Çika, i cili është në studio. Ishim duke folur për marrëdhëniet më konkretisht midis Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. E themi Europës, por pa diskutim që i referohemi kryesisht vendeve të Bashkimit Evropian, duke i konsideruar gjithashtu si vende të cilat hera herës duket sikur kanë pasur, zoti Çika, edhe jo përplasje në kuptimin e parë të fjalës, por gjithsesi kanë pasur të luhatshme marrëdhënie diplomatike, apo jo? Shkoni. Nëse i referohemi marrëdhënies së brendshme të Bashkimit Evropian me shtetet anëtare, një nga handicapet e mëdha që ka pasur Bashkimi Evropian që nga krijimi e deri më sot është zëri i përbashkët. Megjithatë është strukturuar, mund të them që tashmë në aspektin institucional brenda Bashkimit Evropian jemi ndër fazat në të cilat kemi edhe pas
zhvillimeve të disa zgjedhjeve politike brenda disa vendeve të Bashkimit Evropian, kemi një njëjtësim pak a shumë të zërit të jashtëm të Bashkimit Evropian. Shprehjet e famshme të politikës amerikane të viteve 70 i thoshin nëse do kemi një problem me Europën, telefonin e kujt duhet t'i bie. Tashmë është zgjidhur në aspektin institucional, sepse Bashkimi Evropian ka përfaqësues të politikës së jashtme, ka instanca dhe nga ana tjetër edhe institucione të cilat janë përgjegjëse pikërisht për njëjtësimin e politikës së jashtme të Bashkimit Evropian. Gjë që jo gjithmonë funksionon dhe është në të njëjtën gjuhë janë 27 vende me interesa si të përbashkëta po edhe të ndryshme, do thoshja unë shtetërore. Kjo u shpreh dhe u duk qartazi edhe në marrëdhënien e re ekonomike të Bashkimit Evropian apo edhe vendeve të Europës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, kryesisht në fazën e parë nëse do kujtojmë atë të vendosjes së tarifave nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku çdo shtet ishte në një proces turavrapi për të arritur një marrëveshje të mëvetme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por këtë e shohim edhe, do thoshja unë, edhe në marrëdhëniet e interesave të drejt për drejt shtetëror, kryesisht ekonomiko-tregtar, edhe me pole të tjera ndërkombëtare. Por në tërësinë e saj mund të themi që sot ndoshta jemi në një fazë ku Bashkimi Evropian ka në pjesën më të madhe atë që është 20 të përbashkët në marrëdhënien me partnerët e saj ndërkombëtar. E para kjo. E dyta tani nëse e shohim në aspektin e marrëdhënies së drejt për drejt me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe nëse e shohim në atë që është marrëdhënia kryesisht e mbështetjes së sigurisë, do e vendosim në dy rafshe dhe do e vendosim në ato që janë interesat e Bashkimit Evropian dhe interesat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Por në të njëjtën kohë edhe interesat, kur flasim për Bashkimin Evropian, ju thash edhe më parë, duhet të fusim në këtë koncept edhe atë që është NATO Evropiane. Dhe këtu ka patur fërkime të vazhdueshme gjatë gjithë kësaj periudhe, qoftë për mënyrën se si Europa shikon konfliktin me Iranin, qoftë si e shikon Shtetet e Bashkuara konfliktin me Iranin, mos mbështetjen nga pjesa më e madhe europiane kundrejt iniciativës amerikane në Iran. Por, do thoshja pozitivisht, do thoshja se samiti fundit i NATO-s në Turqi tregoi një situatë më me unanimitet ndërmjet dhe me një zë më të përbashkët ndërmjet dy aleatëve kryesore Europës dhe SBA-s, qoftë për atë që është kupola e mbrojtjes. Europa ka të kuptuar që sado që ka kuptuar se sado që të zhvilloj atë që është mbrojtja e saj pa mbrojtjen e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, të paktën në periudha afat shkurtër po dhe afat mesëm nuk arrin dot që të përmbushin nevojat e saj, kështu që kupola e Shteteve të Bashkuara të Amerikës është e domosdoshme për Europën dhe e dyta akoma dhe më shumë edhe me mbështetjen kundrejt Ukrainës, paketën me 70 miliard për ndihmën kundrejt Ukrainës, tregon që ka një unanimitet i cili shkon në një linjëzim të interesave, do thoshja unë, të sigurisë të dyja këtyre poleve. Në aspekt politik, pastaj më të gjerë dhe të interesave të drejt për drejta të secilit, sigurisht që nuk mund të jenë të linjëzuara në 100%, por është gjë mirë sepse ka një diskutim të vazhdueshëm për të lëmuar apo latuar ato të cilat janë diferencat ndërmjet palëve. Por në fund të fundit gjithmonë ai që është interesi shtetëror prevalon në situata të ndryshme dhe në, do thoshja unë, zona të caktuara strategjike, politike, ekonomike, të cilat çdo pol si Europa, si Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë interesat e tyre të mëdhetme. Këtë e ka të shprehur për shembull në marrëdhënien që Bashkimi Evropian, si Bashkimi Evropian, sheh me Pekinën, kryesisht në aspektin tregtar dhe ekonomik, dhe apo edhe me pole të tjera të rëndësishme, të cilat edhe pse janë në konflikt
po them rastin e Rusisë, në një moment të caktor duhet që kryesisht pasi të shihet se si do zhvillohet aspekti i konfliktit në Iran, do rikthehet vëmendja përsëri edhe në Ukrainë dhe këtu do duhet të parë edhe se si do jetë linjëzimi evropian me Shtetet e Bashkuara të Amerikës për mënyrën e përballjes me atë që do jetë një momentum për të zgjidhur konfliktin, do jetë se si do përballen me konfliktin në vazhdimsi, por do duhet parë ajo që është bashkëpunimi i tyre në lidhje me këtë konflikt që është më interesuar për Europën, sepse është në kufirin e saj të jashtëm të drejt për drejt. Një pyetje fundit se i takon konfliktit që bëj Iran që ju e përmendët. Ne kemi parë gjatë këtyre muajve se si janë lëvizur dhe luhatur diskutimet hera herës, duke u dukur se gjëja po shkon drejt normalizimit, në momentet të tjera duke u tensionuar edhe më tej. Jo duke e parashikuar, po duke marrë parasysh nga ajo se çfarë ka ndodhur deri më tani. Si mendoni se do të shkojë ky konflikt të paktën, po e cilësoj brenda këtij 6 mujorit ose brenda vitit 2026? Shikoni, ka disa faktorë dhe rrafshe në të cilat duhet analizuar. Konflikti në vetvete nuk është i lehtë për të zgjidhur duke patur parasysh historikun e marrëdhënieve ndërmjet dy shteteve, kryesisht Shtetet e Bashkuara dhe Iranit, e parë kjo, por akoma edhe më rëndësishme për historikun e marrëdhënieve në rajon dhe rolin e Izraelit në rajon. Në këtë kontekst duhet bërë edhe analiza e konfliktit në vetvete dhe qartazi memorandumi i mirëkuptimit i cili u firmos ndërmjet palëve nuk kanë funksionuar. Unë e kam thënë që edhe në daljet e mia të mëparshme publike që është e vështirë që të funksiononte. Akoma më tej, Shteteve të Bashkuara të Amerikës i duhej një hap tjetër kundrejt përballjes me Iranin, pikërisht edhe për arsye sepse shpeshherë në analizat ndërkombëtare, në analizat e sigurisë, memorandumi u pa si ndoshta një mosarritje e objektivave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës nga faza e parë e konfliktit dhe u analizua si e tillë. Dhe sigurisht që Amerika nuk mund të lejoj për arsye të rolit të saj global, për arsye të rolit të saj në rajon, për arsye të rolit të saj ndërkombëtar që të ketë një perceptim të tillë në aspektin e analizës ndërkombëtare. E dyta, nuk janë arritur ato që janë objektivat e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, po edhe e Izraelit në rajon. Dhe e treta, palët po përpiqen të rregullojnë një puzzle dhe të vendosin pjesëzat e tyre brenda këtij puzzle në mënyrë që marrëdhënia tjetër ose hapi tjetër i cili domosdoshmërisht do të çojë në një tavolinë përsëri bizetimesh dhe negociatash me njëra tjetrën, secila palë do dojë që të shikojë ose të dalë me fituar nga ky konflikt dhe nga ky, do thoshja, një zhvillim apo një precipitim i situatës, por i kontrolluar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe them këtë sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk kanë zgjedhur të bëjnë një fushat të gjerë bombardimesh, por kryesisht të përqendruara në objektiva ushtarak, por kryesisht ushtarak, por edhe ekonomik. Dhe e them këtë duke patur parasysh që është përqendruar edhe në sigurimin e Hormuzit, i cili është ndëruar në çelësin e konfliktit, jo vetëm në çelësin, por edhe në atë që është, do thoshja unë, kontrolli mbi të, selle edhe atë që do jetë fitimtari i këtij konflikti, dhe për arsye të mirë njohura, të mirë analizuara më parë, për arsyen ekonomike të Hormuzit edhe të kalimeve energjetike prej tij, dhe në këtë aspekt do thoshja që ky percepitim i kontrolluar ushtarak nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës kërkon maksimalizimin e pozicionit të saj kundrejt palës negociuese që është Irani, por dhe atë që është marrëdhënia
me vëndet e rajonit, apo edhe me se si Izraeli do pozicionohet nesërdej në marrëdhënien me vendet arabike, me marrëdhënien me atë që kërkon të një zone të sigurie rreth kufirit të tij, por edhe në marrëdhënien e të drejtë për drejtë me Iranin. Në këtë aspekt thash që nuk është një konflikt i lehtë për tu përballur, si edhe për një forcë globale siç janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por sigurisht që ai që është aktori kryesor, që është SBA, vendos shpeshherë edhe kushtet më të rëndësishme apo edhe kushtet dhe pikjatat kryesore në negociatat apo edhe në mënyrën se si negociatat në vazhdim si do duhet të zhvillojnë. Ngelet për të parë se do ngelet, siç u thash, diçka e kontrolluar apo do çojnë në një situatë e cila mund të Shtetet e Bashkuara e Amerikës të ndërmarrin edhe hapa për përshkallëzimin e goditjeve edhe në objektiva të tjerë, të cilat mund të jenë strategjike në aspektin e infrastrukturës apo edhe ekonomik. Ngelet për të parë se si do jetë reagimi dhe kundër reagimi dhe sigurisht mbyllja, sepse Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një arsye sepse shkoi dhe drejt memorandumit të parë, ishte pikërisht edhe mosleja që presidenti i Shteteve të Bashkuara nuk kishte nga Kongresi Amerikan ka të drejtën e tij kushtetuese për të ndërmarrë një aktivitet ushtarak kundrejt një vendi tjetër brenda 60 ditëve, para për një periudhë kohore 60 ditore, nëse te i kalohet, kjo do duhet të marrë lejen e Kongresit, kështu që kërkoi një leje të re 60 ditore, dhe brenda këtyre ditëve besoj se do ketë është e pashmangshme në aspektin afat mesëm që vendet të shkojnë drejt një tavoline të re bashkëbizetimi, sepse nuk është interesin e asnjërit prej dy vendeve, në interesin e drejt për një përshkallëzim më të madh, dhe akoma më shumë duke patur parasysh, siç u thash, Hormuzin, i cili është po sell një inflacion çmimesh, e pam në pjesën e parë të konfliktit, se si solli një inflacion të jashtëzakonshëm në të gjitha tregjet ndërkombëtare të energjetike, dhe në këtë aspekt as vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë të interesuara që të ketë një rimbyllje dhe një ritension të madh mbi Hormuzin. Zoti Emilio Çika, na mbetet vetëm të shohim se çfarë do të ndodhë me kalimin e javëve, sepse duket sikur zhvillimet ndërkombëtare kohëve të fundit të paktën janë pothuajse të paparashikueshme në kuptimin